Godina e teatrit kombëtar u shëmb, por Artani Mamit nuk e ka prishur rutinën mëngjesin e 17 majit. Nëse dikush do më pyeste se ç'ndjeva në ato momente, nëse qava me lotë, nëse... Ju them jo. Jo, sepse keqardhjen për atë teatr, keqardhjen si emocion, e kam ndarë bashkë me kolegët e mi për 10 vite. Dhe kur flas për kolegë, e them duke u mburur, sepse ata kanë qenë mësuesit e mi. 30 vite më parë, Artani Mami do të ngjitej për herë të parë në skenën e teatrit kombëtar, që sikur se thot ai, mes emocioneve dhe pasionit, për të luajtur për krahemrave të mëdhenj të artit, me të cilët ishte rritur, ndjente jo pak dhimbje për kushtet që ofronte godina, tashmë e shembur e teatrit kombëtar. Që nga ajo kohë, më parë se ajo kohë, kemi qenë dëshmitar se si teatrit i binte çatia, i rrëzoheshin muret, dhe megjithatë, megjithëse ne bërtisnim të bëhej diçka për atë teatr, përveç se arnave, nuk na u dha asnjëherë mundësi t'i vishnim një kostum të ri, si thuash, apo ta shëndoshnim në një mënyrë i adaptuar për të qenë teatr. I mbajtur prej artistëve, prej krijuesve, prej atyre që duke jetuar dhe punuar atje brenda, ai mbaj në këmbë. Aktori Artani Mami tregon se pas protestave të 2 viteve më parë, takimeve mbi projektin e ri, erdhi koha që ajo godinë të ikte me nderë. Të gjithë këtyre njerëzve, duhet ju ishte mbushur mendja që asaj godine duhet ishin bërë nderet e fundit, ashtu si e meritonte, si që e meritonte me atë dinjitet që ajo përfaqësonte, pavarësisht se ishte dobësuar, sidomos kohë të fundit. Me gjitha të aktori i Mami i falenderon ata që mbetën dyshues deri në fund, sepse bën që projekti të përmjërsohi si pas ti, dhe kjo duhet vazhdoj deri në ngritjen e godinës së re, në të njëjtin vend këmbgulë aktori Artani Mami. Nuk ka vend tjetër për teatrë kombëtar, për teatrë o tjerë po, mund të ketë vënde, por për teatrë kombëtar është vetëm ai vend. Premtimi është që do të ndodhë shumë shpejt. Asnjë njeri, asnjë vullnet i mirë, dhe sidomos i keq, nuk mund të pengoj ndërtimin ati teatri të ri në atë vënd. Nuk mund dhe dot, as kërkushi nuk e ka fuqin të ndaloj një brez të ri i cili po e pret.